Faleminderit. Përzierjet e Amerikës, ti e do atë vend, ke jetuar atje, e shkolluar, kështu që ashtu si Etjen Xhafaj, faleminderit që je këtu. Faleminderit. Ka një detyrë tjetër përveç Harvardit që ke shkuar të ke studiuar, zvend ministër i infrastrukturës dhe energjisë. Faleminderit që ndodhesh me mua. Pas pak do të kemi edhe një lidhje drejt për drejt në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Çfarë ndodhi në Amerikë? Si përfundje? Ndodhi ajo që nuk pritej. Një kontestim zgjedhësh nga ana e presidentit që është në pushtet. Edhe për herë të parë ndoshta po shohim një histori, një sak gjyqesh. Edhe unë parashikoj në fakt që nuk do ketë një vendim shumë shpejt për shkak të natyrës legale që do marrim mbrapa gjithë. Pra nuk do shpallet dot gjithë procesi. Po, në qoftë, jo, po flasim vetëm në rastin që do jenë shumë afër. Jo, do jenë shumë afër, sa ta janë shumë afër aktualisht, por në rastin kur do humbi Bideni Nevadën, Georgian, Pennsylvania-n, që janë akoma fusha beteje për të dy kandidatët. Kështu që për momentin i vetmi që po kërcënon me rrugë ligjore është Trump. Biden po kërkon, kampi Biden kërkon, numëroni çdo vot. E kam parë gjatë gjithë 20-torëve, po thuaj se, mënyrën se si paraqitet për para publikut presidenti Trump edhe si paraqitet për para publikut zëvendës presidenti Biden, të dy flasin në një farë mënyrë për fitore të mundshme, por pa diskutim që zëvendës presidenti Biden është shumë i moderuar, ai nuk e shpall veten fitues në asnjë moment. Vetëm se thotë që jemi afër dhe jemi në rrugën e fitores, por duhet numëruar çdo vot. Twitteri i parë që pati presidenti Trump pasi shpalli veten fitues, ishte Twitteri që si u zhdukën votat në momentin që shkova të flija. Dhe më mbrapa pasaja të gjitha diskutimet, lufta e tij me Fox News-in, që gjithmonë ka qenë një nga mbështetësit më të mëdhenj në mënyrën më të çuditshme të zotit Trump, dalja e Fox News-it në rastin e Arizonës, që e quajti si një fitore të projektuar për Biden, ishte një nga arsyet kryesore që acaroi dhe marrëdhënien e tij akoma dhe më tej me median, por me një media që ka qenë gjithmonë mbështetëse. Shumë të mirë, kështu që Etjen, si e ke parë çfarë po ndodh deri tani? E kishe parashikuar këtë situatë? Megjithëse analistët amerikan e kishin thënë se nuk do të kishim rezultat. Me qira fjala dhe besoj Pennsylvania kthehet. Kthehet për Biden? Po. Okej, okay, nëse ndodh kjo kemi Biden president brenda disa. Po, do jetë brenda disa orëve. Po. Dhe në qoftë se kjo do ndodhi, pastaj këtu do të fokusohet i gjithë kontestimi. Ajo që ka ndodhur në fakt Pennsylvania. Pennsylvania do jetë pra aktualisht battleground. Aktualisht ajo që ka ndodhur është që në nivel të shteteve, në çdo shtet ka një grumbull avokatësh të Partisë Republikane të presidentit Trump, cilët kanë kontestuar zgjedhjet në të gjitha vendet. Para 45 ja, minutash, se mund të diskutojmë shtetet që janë. Para 45 minutash, kryetari i KZAZ-s të Nevadës ka dalë dhe ka thënë që ka frikë për sigurinë fizike të numëruesve, duke dhe në Nevada kanë bëruar edhe numërimin 97% vota. Ajo që besoj unë do ndodhi është për sigurinë, kishte ka pasur probleme. Sepse ka pasur probleme jashtëzakonisht. Po, po. Në shumicën e qendrave ku numërohet akoma ka pasur probleme. Unë besoj që Pennsylvania do kthehet, duke qenë që unë kam jetuar 2 vjet e gjysmë në Philadelphia. Aktualisht janë duke u numëruar votat e Philadelphia-s. Dhe ka shkuar rezultati nga plus 750.000 për presidentin Trump, tani janë diku tek 135.000. Përpara, pra në dy ditë është ngrënë gjithë ky avantazh dhe në fakt dhe kur doli në konferencë shtypi ka folur specifikisht për atë rast. 112.000 ka vajtur tani. Okej, okay, se numërimi po vazhdon. Po vazhdon ndërkohë. Dhe kanë ngelur shumë nga votat që janë votat urbane, sepse kjo ka qenë dallimi më i madh i kësaj here, pra i këtyre votimeve ka qenë që është thyer një rekord shumë i madh ai presidentit Obama përballë presidentit McCain të 70 milion votave për të bërë president. Joe Biden sot ka 72 milion. I treti është Donald Joe Trump. Joe Biden është, nëse ma konfirmon, është president, kandidati më i votuar në historinë e zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Po, në 90 vitet e fundit. Jo, për votën popullore, po. Gjithmonë? Po. Dhe i treti, dhe i treti është presidenti Donald Trump me 68.5 milion. Vota. Por në fakt edhe presidenti Trump, për lirë vërtetës, në këto zgjedhje ka marrë shumë herë më tepër vota se sa mori ai në zgjedhjet e 2000, se sa mori në zgjedhjet e 2016. Kjo është një debat tjetër që ja vlen ta bën. Po, nëse justifikohet vetëm me rritjen e përshindjes votuese apo diskutimi se si motivohet kaq masivisht populli të votojë me dy personazhe sigurisht politik të dorës të primar në të gjithë globin, por nga ana tjetër që janë mbi 75 vjeç. Të dy
është sepse zgjedhjet dhe situata janë tejet skajshmërisht të polarizuara dhe ajo që jemi duke parë tani dhe që besoj që do të vazhdoj ta shikojmë në ditën e të vijim është që ky polarizim që është polarizim në të gjitha nivelet dhe duket edhe në qendrat, diferencën e qendrave urbane me qendrat rurale ku është 75 me 25 dhe pastaj ndryshon 75 me 25 në qendrat urbane votohet Partia Demokratike, në qendrat rurale votohet Partia Republikane. Ta shohim pak Filadelfian se na ndihmon nga regjia. Kthehemi tek harta që të kuptojmë si është rezultati për momentin. Kjo është lagje, edhe këtë lagje keni duar? Jo, ajo është qendra e Filadelfias. Atë qendra e Filadelfias. Atëherë, ky është rezultati aktualisht. Po. Dhe rezultati është shumë i ngushtë, edhe janë ende për t'u numëruar. Nuk janë dalë shumë për t'u numëruar, me sa mbaj mendun, më duket se ka deri në 90. Janë numëruar 47.95%. Apo jo, ajo është totale, nuk është ajo përqindja. Kjo është përqindja e zonave elektorale që kanë fituar të dy kandidatët, edhe sigurisht që Biden është shumë afër 270-s për të përfituar, po kjo është e përgjithshme për gjithë të bashkuara. Dhe shikoni ndarjen e Filadelfias, është 80% me 19 vota, që ajo kutia në fund. Pra, kemi polarizim ekstrem të situatës, i cili do të reflektohet, dhe po reflektohet qoftë me tensionet aktuale, që po shihen pak paka shumë kudo në fakt në këto momente, sepse ka pasur disa kontestime edhe nga votues, pra edhe nga njerëz, nga qytetarë që kanë vajtur në qendrat e numërimit, dhe besoj që kjo do të vazhdoj edhe në ditët në vijim, duke qënë që ajo që po duket është që gjithë votat që kanë ngelur janë ose mail-in ballot, pra votat të dërguara me post, ose vota të qendrave shumë të mëdha urbane që kanë ngelur ende për të numëruar. Në rastin e Pensilvanias është Allegheny, që është Pittsburgh dhe Philadelphia kryesoret. Po, absolutisht. Nevada... Ja, shumë të Nevada. Janë 6 vota elektorale, jemi përpjekur të shpjegojmë të historinë e sistemit, me gjithë komplikimin e vetë që ka. Në Nevada gjë me më ndoshta pak komike është që Nevada duke pasur dhe Las Vegasin duhet ishte një nga ato shtete që numëronin më shpejt. Por në fakt, jemi duke parë që ka një vones dhe ka sigurisht në zonën e Las Vegasit dhe me kalimin e kohës është thelluar në fakt diferenca mes të dyve, pavarësisht se nuk pritej që të kishte një kalim këtë herë. Pra ja ku e kemi, është Biden për para, po. në Clark County aty ku duket për momentin, pasaj është Trump. Po. Po, diferenca është e dhe janë dy qendrat më urbane, pra është Las Vegas si qytet dhe është Reno, Nevada, që është kontea tjetër atje. Dhe me ato dyja kthehet i gjithë shteti. Mund të kthehet. Pra ke besim që dhe Nevada do kthehet për do përfundoj për Biden. Unë besoj që do mbaj këtë trend, sepse në fakt nuk është zvogëluar diferenca mes dyve, në fakt është thelluar. Nevada ka qenë demokrate, kështu që ndoshta s'kemi surprizat. Historikisht ka qenë demokrate. Dhe kjo shkojmë në Arizona që patëm shumë probleme dhe kontestime, sepse e shpalli AP-a, e para, Fox-i, pasaj pak një tërheqe. Dhe qëllit vetëm CNN-i nuk e shpalli nga asnjë nga ato. Dhe CNN-i nuk e shpalli, dhe pse nuk është shumë një favorshëm ndaj Trumpit, mëse e kam parë mullimin. Nuk është pare i favorshëm. Po prapë nuk e shpalli. Po jo, absolutisht. Këtu diferenca shumë e madhe... Ka qenë republikanë në zgjedhjet e kaluara. Po, diferenca shumë e madhe këtë herë është që në Arizona, Maricopa County, që është në fakt ku ndodhet The Phoenix, në Arizona, ka 60% të popullsisë të gjithë shtetit. Dhe është qendra e dytë elektorale, e treta më e madhe në gjithë Amerikën, duke heqë New Yorkun. Pra New York, Kaliforni dhe këtu në këtë rast. Dhe impakti aty vazhdon që të mbetet tek pjesa e numërimit të votave të qytetit, që tipikisht janë republikan, dhe që ishte edhe kjo e papritur për të kthyer. Por në fakt surprizat e mëdha kanë ndodhur tek zona tek Wisconsin dhe tek Michigan, që ishin në fakt objektivi i masës. Dëgjoj sot në mëngjes korrespondenten e CNN-it në Arizona dhe thoshte shprehimisht fjalia e saj e parë me cilën e hapi kronikën ishte që po fitove Phoenix, e ke fituar Arizonën. Edhe është ajo që thotë Etjeni, që në fakt shumica e ndryshimeve ndodhin në momentin kur fillon numërimi i zonave urbane, që janë edhe zonat kryesore edhe më të populluara, pa asnjë lloj diskutimi. Po, Arizona ishte... Po e ngushton, dhe sigurisht ishte një hapësirë jashtëzakonisht shumë e madhe në fillim fare kur u projektua si një nga zonat e fituara nga Biden edhe nga... Nga kampi i Trump thuhet se shpresat po i luajnë në Arizona, aty i kanë. Shpresat më të mëdha për ta kthyer rezultatin, për të qëndruar në lojë. Sigurisht, janë swing states, pra asnjëri nuk pret që të ketë lëvizje shumë të mëdha.
Unë ca parashikimin të mbarshme mendoj do kthej edhe North Carolina, duke qenë që diferenca vazhdonte të ishte aty. Gjithashtu edhe Georgia është në diskutim sepse Atlanta ka një komunitet me më shumë diversitet dhe diferenca ka filluar të zvoglohet shumë. Dhe kjo në fakt është baza e kontestimit. Do të janë numëruar në Georgia, janë numëruar 97% e votave. 12 vota është diferenca. 99% kanë përfunduar. Po, tani, pas kanë arritur 99%, sepse kur u largova ishte rreth 97%. Nuk i dihet ende, nuk i dihet ende, sepse diferenca është jashtëzakonisht shumë e vogël. Flasim vetëm për 12-13.000 vota. 12-13.000 vota dhe këto është e detyrueshme për të gjitha shtetet që kanë 1% diferencë kandidatët të rinumërohen? Apo do varet vetëm nëse kanë kërkesa? Ajo varet në kontestimi dhe nga të gjithë, le të themi, evidencat që do të prodhohen për këtë. Tipikisht sistemi amerikan është ndërtuar në këtë mënyrë për të siguruar që fitusi është fitusi pa kontestushëm. Pra prandaj është organizuar i gjithë kolegji elektoral. Por në fakt në këtë rast do të ketë kontestime dhe nuk duhet harojmë që përveç mail-in ballots, pra votat me post, janë edhe ato që quhen absentee ballots. Pra që janë votat e Amerikanëve cilët jetojnë jashtë vendit tyre, cilët votojnë pranë ambasadave apo në mënyra të tjera në rast se nuk votojnë me postë, të cilat tipikisht numërohen në ditët pas. Problemi i madh është në qoftë se do të vazhdojë në këtë mënyrë dhe në qoftë se presidenti Trump apo kandidati tjetër nuk do të pranojë o njëri o tjetri humbjen, që me gjasa nuk ka për të ndodhur këtë herë. Atëherë do të kemi... Pra nuk do të pranohet humbja nga asnjë nga palët. Është nga sinjalet që kemi parë deri tani është që ka ndodhur diçka e çuditshme, janë gjetur vota. Do të jetë kjo hera e parë në historinë amerikane që nuk ka konsil, nuk pranon humbjen? Apo ka pasur? Nuk do ishte hera e parë, po ato herë kanë qenë dhe prandaj është lënë dhe pak diferenca, pra që mbarojnë zgjedhjet në nëntor dhe pastaj në 21 janar është ceremonia zyrtare e betimit të presidentit të Amerikës. Pikërisht në kohë për të evituar këtë lloj përplasje dhe për të mundësuar pa këtë, por është sigurisht është bërë vitet 1800 ku edhe numërimi donte shumë më tepër kohë se sa tani. Por duket se do të ketë kontestim. Nuk ka ndodhur në 100 vitet e fundit, domethënë kontestimi i zgjedhjeve në Amerikë në 100 vitet e fundit nuk ka ndodhur. Dhe në fakt të kujton pak, po në mënyrë absolutisht të ndryshme, ballafaqimin e Al Gore-it me presidentin Bush. Sepse deri pothuajse në fund ka qenë e sigurt që votat po i fitonte Al Gore. Në momentin që u ndryshua rrjedha për shkak të Floridës, ajo që bëri atëherë Al Gore doli dhe tha që kjo është qeveria e popullit amerikan, nuk ka rëndësi se kush fiton edhe kush humbet, ka fituar demokracia. Po këtë nuk e shohin tani për shembull me të gjitha daljet e presidentit Trump. Do të thënë nuk e shikon në asnjë moment përkundrazi. E shikon si fitues në ditën që nuk janë numëruar gati tre çereku i votave dhe më mbrapa e shikon si njëri që mendon se zgjedhjet i kanë vjedhur edhe gjithë elementet e tjera. Pensilvanin që është shteti kyç, po themi, nga aty do të marrin vesh se kush do të jetë presidenti. Jo vetëm aty, do me thënë... 88% që nga numëruar. është Nevada... Jo, për momentin që merë një prej të dyve, merë Pensilvanin, mbaron loja. Rifutet në loja Trumpja, ose mbaron loja për Biden. Absolutisht. Praktikisht. Ndërko, janë numëruar 88%, e theksoj Euronews në këto zgjedhje i beson Associated Press. Pra, ka publikuar të dhënat e Associated Press, basti madhësht edhe në mediat nërkomtare, ka pas debatin për shkak publikimit të Arizonës, dhe të tjerave, por jemi me Associated Press dhe këto dëna i referohen asaj agjensie. Dhe si që shohim ka një është Trump me rreth 112.000 vota për para. Dhe kur kanë mbetur edhe sa të heri bie të pa numëruar ende? Rreth 500.000 vota. Ka, është e mundshme për të kapur? Pa tjetër. Absolutisht. Pa tjetër. Pra llogaria që është bërë... Demokratët kanë shpresa ke Pensilvania ende? Absolutisht, duke qenë që është Filadelfia duke u numëruar. Pra në ndarjen aktuale të votave duhet që zëvendës presidenti Biden të marrë diku tek 64-65% të gjithë votave të mbetura. Në fakt ne e pam rezultatin e Filadelfias, është 80-20
në favor të zënës presidentit Biden. Dhe ndaj mendoj dhe unë që Pennsylvania do kthehet dhe do kemi një diferencë më të madhe se 270 votat elektorale, çka do të ishte një gjë shumë pozitive për Amerikën në këtë moment, sepse do të bënin zgjedhjet më pak të kontestueshme. Dhe do evitonin të gjithë të dramën e cila ka për tu, nëse do të jenë shumë afër, dhe në fakt kanë qenë shumë afër, sepse fushatat kanë bërë një gjë të jashtëzakonshme, nga njëri krahu. Kanë mobilizuar ata që do shkonin votonin e kanë dhënë fushat model. Demokratët kanë bërë të gjithë gabimet e mundshme të librit, por kanë qenë dy faktorë shumë të mëdhenj social, të cilët e kanë kthyer. Efekti i pandemisë dhe sigurisht lëvizja e Black Lives Matter. Po të mos kishin qenë këto dyja, zgjedhjet do ishin mbyllur, presidenti Trump do kishte fituar më thellë. Jo vetëm kaq, unë ndeshtoja edhe një diçka tjetër Etjen, edhe në fakt mbështetja e Trumpit për supremacistët e bardhë, domethënë edhe kjo ka pasur një efekt poprap drejt për drejt me Black Lives Matter, po. Po të gjitha janë që i shtohen këtij koshi të efekteve domino pasaja që pasqyrohen nga mënyra se si zgjidhen po njerëzit në politikë, po edhe nga mënyra se si reagojnë votuesit ndaj një kauze të saktuar. Ka një fitore të vogël të Trump në Pennsylvani. Avokatët e tij kërkuan nga gjykata dhe morën të drejtën që vëzhguesit e republikanëve të rrinë më afër tek qendrat, të shohin praktikisht më afër në qendrat e votimit. Po dhe kjo ka dhe kjo ka çuar betejë e parë që fitoi të paktën. Dhe kjo ka çuar edhe nga dalësimin e procesit numërimit, duke qenë që po numërohen fizikisht tani. Po. Dhe ajo ndërkohë vazhdon që ti të ketë. Na bashkohet nga New Yorku Evi Kokalari, është aktiviste e Partisë Republikane në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirëmbrëma, zonja Kokalari. Faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma. Si ndiheni me këtë rezultat të Trump deri tani? E prisnim që do kishte manipulim votash, kështu që nuk është problemi madh, nuk është mirë që ndodh, megjithatë jemi duke pritur. Si që thate edhe ju më parë, në Pennsylvania i kanë hedhur në gjyqë, faktikisht fillimisht i dhanë të drejtën që të afrohen dhe të jenë 6 feet, 6 feet që afër që të shikojnë numërimin e votave, por pastaj gjykata e dytë ja hoqi atë të drejtë. Kjo është në 30 minutë që në fundit. Ka vjellje, po do shikojmë se ku po shkojmë deri këtu. Trump është president ende. Kjo gjuhë, kjo retorikë për vjedhje, për manipulim, nuk e dëmton demokracinë amerikane, imazhin e saj? Na, absolutisht jo, kjo është demokracia amerikane dhe demokracia në Shqipëri në të njëjtën kohë duhet të jenë që vota të jetë, mos jetë asnjëherë manipuluar. Dhe manipulimi dhe vjedhje nuk ka nga ana e Donald Trump, ka nga ana e të majtëve që është e njëjta gjë, është e njëjta mënyrë vjedhje votash që ju keni në Shqipëri. Të tëra këto janë të shtyra nga George Soros në Shqipëri, janë të shtyra nga George Soros në Amerikë. Kështu që nuk dëmton as pak Trump, nxjerr fiturën e vërtet të demokratëve dhe sidomos atyre që anojnë më nga e majta, që janë e majta ekstreme, këtë e prisnim dhe është mirë që këtë bëhet. Unë uroj që të shkojnë në gjyqë dhe në vendet, në shtetet që Biden e ka fituar deri tani, sepse kur t'i arrim tek fundit dhe të verifikojmë që ka vjedhje, atëherë fillon dhe sistemi, se dhe ne kemi nevojë për reformë elektorale në Amerikë, nuk keni vetëm ju në Shqipëri që keni nevojë. Dhe e para gjë që duhet bërë është që të tërë që votojnë duhet të kenë një form driving license, një ID. Nuk di nëse në këto zgjedhje është mirë për Amerikën apo për Shqipërinë paralelizmi që është bërë mes dy vendeve, po me siguri për Amerikën jo. Po një gjë është e sigurt për Shqipërinë që rastet i kemi tek te rastet dokumentuara, i kemi tek djatha. Paralelizmi që ka ndodhur në këto zgjedhje, që është bërë shpesh dhe në studio televizive midis Shqipërisë, mënyrën se si bëhen zgjedhjet, akuzat për manipulime. Dhe të njëjta retorikë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk di nëse është mirë apo jo për Amerikën. Në mendimin tim është keq. Vjellja nuk e kuptova. Për manipulime. Vjellje nuk e themi dot se duhet të thonë gjykata dhe organet e drejtësisë, po ju republikanë po flasin për manipulime në faktën. Po manipulimi vjellje është, ajo është vjellje, dhe më thënë, është e verifikuar, dherë tani ka pasur shumë njerëz që janë ankuar për vjellje, edhe ajo do dali. Nuk është mirë për Amerikën, po e mira është që po ta luftoj Amerika, ndosha luftohet edhe në Shqipëri dhe në vëndet të tjera që kam po të njëtet probleme si ne që kemi këtu në Amerikë. E minuroj që të... Nuk është e drejtë. Si mendon, si do mbyllet gara deri në fund? Përveç betejës ligjore që kampi Trump e ka premtuar tashmë që do ta bëj. Si mbyllet deri në fund rezultati dhe kur del?
duke u bazuar në entuziasmin që kishim para votimit, para 3 nëntorit, që kemi parë në gjithë Amerikën dhe në shtetet demokrate, që janë si New York, si Michigan, Pennsylvania, entuziasmi ishte shumë i lartë për Donald Trump dhe nuk ishte entuziasm fare për Joe Biden, që fletë qartë që populariteti i kanë rënë demokratëve, sidomos mbas 6 mujorësit të fundit që kanë ndodhur shumë gjëra në Amerikë. Në basta saj, jemi shumë optimist. Po të shikojmë, kjo nuk është e drejtë çfarë po ndodh, që parasysh që demokratët kanë votuar për Donald Trump. Ashtu e ka marrë votën, që t'jeni qartë, dhe shumë demokrat kanë hikur nga partia demokratike, sepse kanë parë që të gjitha që kanë ndodhur në 6 muajt e fundit nuk është diçka që ata janë, se ke demokrat plot që janë shumë të sinqertë. Jo, vota popullore është për Biden. Nuk e di se si verifikohet që kanë ikur nga demokratët. Po pra, me manipulimet që kemi, po deri mbrëmë vota popullore që për Trump, pastaj çdo gjë ndaloi dhe çdo gjë u kthye, qoftë votat, qoftë votat elektorale, qoftë vota popullore. Si vërtetoni këto, ose ata që besojnë? Si vërtetojmë si? Manipulimet e votës. Ndigja, manipulimi votës është shumë i kollajshëm. Unë votova në të hënën, që normalisht votat, dhe më thënë kishin një javë që mund të votoje për para nga preteksi COVID. Unë nuk arrita dhe e vetëmja ditë që kisha mundësi të votoje që e hënë dhe më shkova të këqëndra e votimeve të vëndit ku jam dhe më dhanë të drejtën që të votoj, kuptohet, nuk me kërkuan ID. Unë thjeshtë e thash emrin atyre dhe ato e printuan, më dhanë një aplikacion që e firmosa, po në asnjë mënyrë nuk më kanë dhënë ID dhe kjo, kushdo mund kishte hyrë në vendin tim, të thoshte emrin tim, ta kishte marë, votova, zarfi thoshte hapur që unë isha republikane, dhe përthënë që ato e kanë të qarë që unë voto, nuk kuja e abë Joe Biden, si dhe mos është një situatë të tjilë. Apo folët, si për zarfit, si për zarfit, kishtë një sticker që i thonë këto, me emrin tim të plot me adresën, dhe gjitur, thoshtë, republikane. Dhe më thonë që, sepse unë e registruar si republikane. I registruar, po. Që ajo është diqka, fakti që është si për zarfit, është shumë të tëre shikojnë. Dhe nuk e hola, kërkova të kërkoja një kuti ku ta i hidhje, jo tha e marim ne. Dhe me thënë, unë nuk e di akoma nëse vota ime është count or not, që ka një mënyrë për të verifikuar, për e kam fjallin që gjdo njëri mund kështë e hyrë në vëndin tim dhe kështë votuar dhe ka ndodhur në Nevada. Një nga pikat kresore problemet që ato përhedhin në gjyqë në Nevada është pikërisht legaliteti votës. Nuk është problemi sepse... Falem diri që ingritët të shqetsim edhe në përpubliku në Shqipëri, Zonja Kokalari. Këna i si që ju kishim në komunikim. Dhe këthemi pak të se në fakt, ajo që farë thotë Zonja Kokalari është një retorik që pëndodhë në Amerikë. Republikanët besojnë në këto deklarata që dëgjuam. Sigurisht, dhe këto deklarata kishin 3 muaj analistët dhe analistët më serioz në SBA që po konsultoja që ditë sot me thonë që nuk pavarësisht është ndodh me Trumpin dhe nëse i humbet zgjedhjet, Trumpizmi është serioz, është prezent dhe duhet marrë seriozisht. Dhe është këtu për të ndënjur të paktën edhe 4 vite të tjera, sepse ajo që ka ndodhur. Çfarë është Trumpizmi? Tani, ajo që kemi parë është që ka pasur një thyerje që nga niveli i sondazheve në zgjedhjet amerikane, deri tek niveli i ajo që quhet get out the vote, pra nxjerrja e votës, dhe deri pastaj tek parashikimi dhe planifikimi, sidomos në kampin demokrat. Kemi pasur sondazhe të cilat mendonin që do ishin 8% para në nivel kombëtar, dhe që pastaj të transpozuara në shtetet individuale i jep një fitore të thellë. Ka pasur shumë pak sondazhe të cilët kanë qenë kundër zëns presidentit Biden, pra kemi patur një disa momente ku e gjitha jo që dinim politikën në Amerikë, si do mos këpjes e sondajve, është provuar gabim për herë dytë nga Donald Trump. E lëmë industrinë e sondajve. Motivimi pastaj që ka bërë. Qëfar është trumpizmi? Qëfar nuk kuptuan elitat në Amerikë që e kuptuan ka që mirë Trumpi dhe mështecit e ti? Komunikimin e drejt për drejt me njerëzë dhe mobilitë. Jo, nuk e besojtë, nuk e haftët komunikimit. Populizmi. Tjetër, përveç edhe populizmin, ka populist plot që janë edhe... Kanë zirë 68.5 milion njerës të votojnë. Do me thënë, në qovë se nuk është komunikimi, pëse po flasin për një presidenti cili komunikimin e ka me Twitter. Flasin për një presidenti që me zimur i partin kur kandidoj para 4 vitesh. Dhe të një kanë gjithë në kontrol. Jo, jo, e keni gabim. Jo me zimë mori, i mundit të gjithë kandidatet e establishmentit duke i thyër, jo mundur. Dhe e mori, a i që nuk prite i fare të merte. Që edhe këtë herë nga kampi demokrat duke ishte qënë një nga kandidatet që ishte kryetar bashkije. Në fakt, a i mundit të gjithë fushën e republikanve dhe tani po dominon partijin republikane. Iris, që është trumpizmi, si pas te?
Trumpizmi, unë e lidh shumë me pjesën e komunikimit. E lidh shumë fitoren e presidentit Trump edhe me atë që u fol dhe që flitet ende sot e kësaj dite për fitoren e tij ndaj Hillary Clinton, që ka lidhje përsëri me pjesën e komunikimit. Vjedhja e emailëve, qendra të ndërtuara edhe në Maqedoninë e Veriut dhe që prodhonin fake news gjatë gjithë periudhës së zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës në 2016, madje po të kthehemi me pak me kokën mbrapa, një nga mënyrat kur kemi filluar të flasim në mënyrë zyrtare për lajmet e rreme ka qenë pas zgjedhjeve të 2016-s në Shtetet Bashkuara të Amerikës, për shkak të këtyre establishmenteve që janë krijuar, që ne nuk e dim se nga kush janë krijuar. Janë krijuar nga Putin në bashkëpunim me Trumpin, janë krijuar nga lobe të tjera që donin që në qeveri të vinte Trumpi. Kjo është një gjë që ngelet, do duhen shumë vite për të kaluar dhe për ta zgjidhur. Por, unë mendoj që ajo që ka fituar, nga pikpamja e populizmit, edhe pse ngelem tek pjesa e populizmit, ti shikon që Trumpi fiton në Florida. Me një mendje logjike do thoje në Florida, me një popullsi aq shumë të madhe hispanike, si mund fitoj Donald Trumpi në Florida? Në fakt, ai është absolutisht një burr jashtëzakonisht shumë inteligjent, dhe pa diskutim që ka një staf jashtëzakonisht shumë inteligjent, për të kuptuar që ndihma e dëgjon, po mbase e dëgjon për të kuptuar atë që kur ti në shumicën e rasteve je emigrant, ke ardhur në Amerikë, nuk do që shumë njerëz të tjerë të vinë mbrapa teje. Dhe fakti i të qenit popullsi hispanike në Florida me shumicë, kjo nuk do të thonë që kjo lloj popullsie ka qenë kundër ndarjes së prindërve nga fëmijët që e pam në momentin e në momentin kur kjo gjë ndodhi. Pra, ajo që ndryshe pritet nga mendjet inteligjente që mendojnë që kjo do ta godasë, do t'ia ulë jashtëzakonisht shumë reputacionin presidentit Trump. Në fakt, kur ti e shikon nga pikpamja populiste, përkthehet në vot. Edhe në vot pro, për këtë arsye them që pjesa e komunikimit... Pra të dy mendoni që është komunikimi. Pjesa e të qenit populist... Është absolutisht komunikimi. Po cili komunikim? Ti që mendon? Me të gjumë. Nuk e komunikimin, jo. Po që mendon? Mendoj që elitat, establishmenti është shumë i shkëputur nga realiteti. Kjo nuk diskutohet fare, sidomos tek e majta nga zonat rurale, elitat e majtave çanërisht, dhe këtë mendoj, kjo është arsyeja. Nuk e kanë iden se ç'ndodh poshtë. Dhe ky është një rrezik i madh jo vetëm për Amerikën, për të gjithë, dhe shkëputja që kanë nga ky me realitetin ka prodhuar Donald Trump apo figura të tjera, të cilët janë mbas impulsin pikërisht kësaj kategorie të neglizhuar, të përbuzur, të pavlerësuar. Dhe i flasin asaj shtrese. Po të shkon një shembull shumë të mirë. Ka një shembull. Po kjo ka lidhje drejtpërdrejt me prapë me komunikimin. Domethënë si e bën Donald Trumpi këtë lidhjen me këtë grupin e njerëzve që janë vulnerabël. Prapë nëpërmjet komunikimit e bën, kështu që për këtë arsye duke qenë pak më vulgar se politikani. Prapë shkon me komunikimin. Shikoni, shembulli Elizabeth Warren është një shembull më të mirë, sepse gjithë e majta në Amerikë donte kandidatin e parë femër. Pra, dhe fituesen e presidentin e parë. Elizabeth Warren, profesori më karizmatik i Harvard Law School, në Boston e adhurojnë, është e jashtëzakonshme kur flet. Ai tha Pocahontas dhe mbaroi. Me një fjalë, sepse ka mënyrën e të komunikuarit që flet drejt për drejt me denominatorin më të vogël, sigurisht është më banale ndoshta se çdo donim dhe se ç'ndodh normalisht aty, por komunikon direkt me ata dhe fakti që arriti t'i thyente të gjithë sondazhet për herë të dytë, se ne nuk po flasim vetëm për republikanët apo demokratët. Pra ka pasur një mobilizim masiv, që ndërkohë që gjithë media e majtë tallej që shikoj se do kemi kohë të analizojmë ta kuptojmë shumë, besojmë edhe javën e ardhshme. Ja të shpjegoj vetëm një shembull. Ja po të shpjegoj një shembull, edhe për ta përfunduar. Për shembull, në një nga takimet e fundit për 2-3 ditë përpara zgjedhjeve, në një takim që bënte presidenti Trump, ti shikoje njerëz që i thonin, hiqe e Faucin, hiqe e Faucin. Edhe si ndërkohë, do me thënë, me ndonë aty thua, më falë, do me thënë, të gjitha të qia në këtë vënd pas kanë ardhur nga Fauci, sepse historia e maskave, për shumë, mbajtja e maskave në Shtetet Bashkuara u kthye në një histori politike, ndërkohë që është absolutisht gjëja më normale dhe që ka lidhë drejt për së drejti me shëndetin, dhe ti shikoje... Dhe ti shikoje njerës që mbajnë maska dhe që janë demokrat dhe njerëz që nuk mbajnë maska si janë republikan.
Mënyra se si u manipulua me emrin e Fauci-t, që në fund ditës është një shkencëtar dhe që merret vetëm me shkencë dhe nuk do të di fare për pjesën politike, dhe ndërkohë që ti shikon mbështetës që thon hiqe Fauci-n, domethënë kjo ka lidhje. Loki më kjo ishte. Është absolutisht domethënë kjo pjesa që dhe ky që i thoshte po do ta heqë Amerikën, kemi këtë lëvizje trumpizmin, kemi merkelizmin. Apo jo në Gjermani, e cila ka pandemia u forcuar dhe nuk bën këtë sjellje. Dhe nuk e ka nga komunikimi, nuk ka Merkel pikën e fortë komunikimin, mos më thoni që është komunikimi në rastin e saj. Jo, absolutisht, por Merkel në rastin e saj i thon mamaja i gjithë dhe ai është pseudonimi i saj aty. Por shikoni, në Amerikë ka një ndarje shumë të madhe mes dy krave. Pra demokratët prisin atë valën që vazhdojnë ta quajnë vala blu dhe një fitore morale e cila të bënte sens dhe ti provoni, shikoni, ne thyem modelin e Trumpit, pra këtë qeverisjen pavarësisht të gjithave do bëj vetëm si dua unë. Por sprova më e madhe çdo demokracie është përballja me veten. Dhe në fakt duhet përballen edhe me atë pjesë të vetes, të cilën nuk arrin dot ta përfaqësojnë. Fatkeqësisht, duke qenë rezultati kaq i afërt dhe gjithë situata kaq polarizuese, besoj që do vazhdojmë ta shikojmë, sepse ajo që humbet nga vëmendja është që demokratët do fitojnë presidencën në Amerikë. Kanë humbur gjithë garat e tjera. Kanë humbur rezultatet në shtëpinë e përfaqësuesve, nuk do arrin ta dominojnë dot senatin siç mendonin, përkundrazi, çka do të thotë që ne do të vazhdojmë shikojmë 4 vite të tjera me një përplasje të vazhdueshme dhe një ndarje gjykatë e fundit të sepërme. Çka do të thotë që herës tjetër do të motivohen më shumë dhe do të ketë akoma më shumë. Faleminderit Etjen Xhafaj, faleminderit Iris Luarasi.